ne do të vazhdojmë të shoqërohemi edhe më tepër në programin e mëngjesit. Jemi me bisedën e parë që ju kam lajmëruar edhe më herët se sot do të flasim në lidhje me librin Guxo, i cili sjell kujtime dhe sfida të vetë autore, se autorën e kemi këtu në studio është Blerina Murtesi. Është njëkohësisht edhe përfaqësuesi i shtëpisë botuese Atunes, i cili nxori në përgatitje këtë libër, është zoti Mendu Leka dhe Fazile Bungu, kryetare shoqatës Handyfair në Ferizaj. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Blerina, na befasove me librin që sapo keni nxjerrë nga shtypi, libri Guxo, i cili sjell kujtimet e tua, sjell përjetimet e tua dhe sfidat e tua. A mund ta flasësh pak detaje për librin që sapo keni botuar? Po, unë jam shumë e lumtur për botimin e librit. A gëzojmë shumë, në letë më gjithë, a kë liber ka të bëjmë me mas shumë të me vdekin e vlote, e gjele i kushmi shumë i ri dhe une aja të e gjitha shumë më shpreha në përpezi jam jam byllë së pori jam byllë në vete pasaj e shpreha dhe im jetë me për mes përpezis. Edhe si ka dalë krejt këj projekt? Shumë i mukë, shumë mirë është. A ndin një falecimi në vete që ka arrit tash prej është të ratë atë mërzitë të atë quaj, atë ratë sfitë cilën të pasë prej nda vetës tash që këpëtë? Sko, se më shprej shumë ku me askëndë, jam shumë tash, jam shumë e lëmë tur tash, më mirë që jam lesuar që e kanë, jam lesuar që mund të më shprej, po mund të më shprej. Okej, në një platforme, këtë letësim e kesh përndodhe të gjithë të tjere të cilët kanë mundësi tash me ledzu librin tuaj, edhe me pa për cilën ju kanë ndimu për me botu edhe shtëpia botuese. Atu në esë zotri Leka tash do të na flasë pak më tepër për këtë ndërshkrim që ka marë, si është dukur dhe si projekt në përgjithësi, si e vlerëson ju si shtëpi botuese. Ju falënderit për këtë prezencë që këtu që kemi edhe zonjën Fazile Bungu, autorën e librit Blerina, dhe mua më duhet shumë pak të flasë sepse punën më të madhe ka bërë Blerina. Blerina është autore e librit, aty është e gjithë bota e saj kryuese, poetike, aty janë ëndrat e saj, kjo është vetëm një ëndër nga shumë ëndra që Blerina i ka për jetë, sepse moto e saj është t'i busqeshim jetës çdo ditë. Dhe atë ëndër, një nga atë ëndra është realizuar me librin, me një titull mjaft përmbajtësor, Guxo. Brenda librit përfshihet e gjitha ajo pjesë qoftë e jetës së kaluar, e vizionit të saj dhe mesazheve shumë pozitive që paraqet të të tjerët. Dhe me gojën plot do ta përmend sepse Blerina e meriton, t'i themi, është tashmë një poete që prek me frymë të tjerët dhe transmiton pozitiven të të tjerët. Unë, si përfaqësues i shtëpisë botuese, jam shumë i nderuar që i arrita atë ëndër që e kishte Blerina të realizohet, një nga atë ëndrat që shumë i ka për jetë, një të realizohet. Kështu që libri si projekt i menduar të Blerina dhe i transmituar të të tjerët, përfundoj me një dalje nga botimi që transmiton për sëri përmend një mesaj shumë human, shumë njerëzor, shumë përmbajtësor për të tjerët, duke e rënditur Blerinën në persona që janë poetë. Okej,
Blerin, kur ke marrë me shkru librin, a i ke imaginu se kemi dëgju fjallë të tila nga njerët të cilët? Kanë me ta vlerësu punën që po bënë? Këtë dëgju? Po, a i ke mendu, a i ke paramendu këto fjallë që keme i dëgju? A, jo, jetë me befasi. Kemë për ty. Ok, Zonja Bungo, ju në kontinuitet, ma do mendja se keni për cilë punën e Blerinës, gjatë ko sa ka realizuar këtë projekte? Blerina, qysh prej antarësimit në shëqatën tonë, është bërë pjesë e jona, edhe gjithmonë kontaktët që i këmë pasë me te, regullisht, e këmë logarit të manë si fëmin tonë. Blerina, kur unë bëllë në vete, kjo ka qenë kërkesa jonë që kjo të mirët me shkrime, që t'i shprej me një mënyrë nëse s'don të flasë me askend, bile t'i shprej me laps. Nga që një talent t'i lu e keni vrejt edhe më herët? E keni vrejt talentin e saj duke shkru gjithëherë me Facebook, ka shkru edhe në për revistrat ndryshme, edhe talentin e saj mësë shuhët, por në të shprejhet dikon, edhe ndimën, kemi kërkun nga zotri Menduhe, zotri Kemal Alio si redaktor, edhe ma në fund i falendroj gjithë ata që e përkrahen, edhe ja dullum me ushtyp libri. Kjo është një gëzim shumë i madhë për neve, po është një shumë i mirë për Blerinën që ka mujtë me i shprejt gjitha ato vujtjet që i ka pas dhe i më tani, shpresoj që tani e tutje kjo mon nuk do të vun, kjo është një poete shumë e mirë, kjo është një talente shumë e mirë, me shumë sfida që pat kjo e krytë edhe shkollën e mesme, shpresoj që do të vazhdojnë shkollimin edhe ma tutje nuk do të ndalët diri këto. Me shkrimet e Blerinës, shpresoj që shumë institucione do të zgjohen nga gjume, edhe do të bëjnë ma shumë për këtë kategori. Një farforme, kjo është projekt i cili e ka ngritur në këmbë Blerinën, edhe pse është dashur të rëzohet, pak sa nga ato prietimet e cilat ka pasur për vlaun, ka përshkruar edhe shumë tema që i përkasin vetë jetës e saj personale. Apo jo, Blerina? Po. Ok, edhe cili kishte me qenë mesajji juj për gjithë individet e cilat kanë brenga brenda vetës dhe mbyllën në vetën e tyre. Ju e keni do një mesaj shumë të mirë, që ndoshta do t'ishte mirë ta përqonit edhe këtë mesaj të këta që po në ndjekin në këtë momente. Gjithë që kam shku në këtë liber, kur se letën e merë mesajën për mes libret, dhe që ka kondeshtë. Se s'jam e mire, bërë në shprirë shumë, s'jam që më shprirë. Okej, një mesaj shumë i qartë, kush do me marë mesajin, mundeni me ledzu librin. Librin të ta gjenë të shtëpia botuse Atunis, apo? Po, libri është i botuar nga shtëpia Atunis dhe do të shpërndahat në për librari dhe do të kemi edhe një promovim të librit me kolegët, poetë, shkrimtarë, miqë të Blerinës, miqë të mi, miqë të tjere, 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 dhe të tjere që janë dashamirët fjales e shkruar. Fjale e shkruar është fjale e bukur. Blerinja ja ka rritë që fjalet që i ka menduar dhe i ka pas të renditura në për qoftë në rjetin sociale, apo dikun tjetër, i ka përmbledhur dhe të gjitha i gjeni aty. Unë do të nisëm nga një mesaj që Blerina e ka dhënë vetë dhe thotë, në gjdo shkronjë, fjalë, vargë, poezi, më gjeni mua. Jam Blerina që rrisë gjuar në mes kopertinave të këti libri dhe i busesh jetës. Lexu si dashur, sa herë shletoni këtë libër, mua dhe të më gjeni për herë zgjuar, zgjuar për ditë më të mira. Kjo është mesajë mëj mirë që një individ mund të jepë për mes vargjeve për diken tjetër dhe i mbush të tjerët me një aureolë shumë pozitivë. Absolutisht, një gësisht dhe shumë emocionuese, që gjithë ju që e njëni Blerinën, që Blerina s'ka rritur të shprejet, ashtu si që tha vetë,
e keni mundësi të kuptoni përmes këtij libri që konsideroj se do të jetë projekti i fundit e cilën do ta bësh, kemi më tregu pakës më vonë. Po, shpresoj që herën tjetër këtë më tani, se me zyri më tani e përsëri. Kam e ditë më shprej më. Po kjo ishte një ëndër. Absolutisht, jo, kemi me pëtu me projektin tjetër, që kem plan me bodhe një projekt tjetër, apo jo? Po. Pa tjetër, Ska më ndonjë, më veç me këtë liber, ka me pasë e libra tjetë. Okej. Shpresë. Shpresojmë edhe ne që së shpejti. Më shumë zhgonime, as bejve dhe në as tjertë. As të tjertë. Mirë shumë, Zonja Bungu, ju vazhdimësi keni me qenë pranë Blerinës, ndoshtë edhe në projektet e ardhshme. Do t'jemi pranë Blerinës edhe me promovimin e librit, ne kemi shumë vullnetarë që ofrojnë shërbime sociale të kë shoqata jonë, ata me siguri do t'a marrin librin edhe do t'a shpëndajnë në përshkolla dhe do të mundohen që ta shesin sa ma shpejt, që Blerina mos të metet këto, po në Tarnën ne mos të kërkojmë buxhet nga dikush për më nëndihmu me shtyp librit, po Blerina ta ketë një fondet vetin për shtypjen e librit. E me nduhe, zbesoj që do të pritohen, edhe herave tjera do tjetë me neve në përkrahjet Blerines edhe në përkrahjet shoqatës tonë, si kur që ka qenë gjithëherë, do tjetë edhe. Nga që Blerina është një promovuese, ko gja e denjë shoqatës dhe punët cilën bënë ju me personat me aftit vizuarat? Blerina është një frymëzim për të tjiret, inspirim për të tjiret. Kjo gjithëherë ka ide, edhe ka guxim, edhe i rifen gjitha barierat. Bravo, Blerina. Kur pritni me promovu librin? Bënë e atë? Javën e tretë. Këti muje? Javën e tretë. Zonja Fazile është në mënë rrjedhë të organizimeve teknike dhe të organizimeve, besoj rrëth datës 20 të këtiri muaj, do të promovohet libri dhe do të kete dhe tëftuar tjerë kështu. Po, adit do t'juftojnë edhe ju. Faleminderit shumë. Ne patëm kënaqësinë që ju patëm sot në studio. Faleminderit shumë Blerina për prezencën tuaj këtu sot. Faleminderit. Faleminderit për juve shumë. Dhe unë i falenderoj shumë gjithë që kanë marrë pjesë në këtë projekt. Botimin e librit tim. Jam shumë e lumtur që Gjëtë të bëhen të rëndime. Edhe diçka nuk të pyta, Blerina, sa ku të ka marë për me shkru librin? Tre vite, më të pëtë. Okej, mirë shumë. Po, zotri Lika? Unë do të ndërlidhëm edhe pak në lidhje me librin, ndoshta do të ishte mirë të përfundojmë edhe me atët që e thash, Blerina është zgjuar zdoherë për lexuesin që shpeson në ditët më të mira. Për atë, para se ta lexoj një poezi të shkurtër nga Blerina, unë do të falenderoj redaktorin Kemal Aliu, që ka bërë një punë shumë të mirë për librin, edhe ka dhënë një vlerësim për librin, edhe Fitore Dervishi, e cila edhe ajo ka dhënë një parathënje të librit dhe është kujdes edhe ajo për mbarë vajtjen e procesit të botimit. A për në lexon shkurt një poezi? Pa tjetër, është poezia që lidhet me atë që Blerina jep mesajin që unë jam zgjuar sërë që lexuesi është në mes të tyre kopertinave. Është poezia zgjuar. Jo për arsye se duhet të mbërishën me kohë, jë në kohë për punë e në shkollë e qështë dhe tyruese. Letë jetë arsyeja që natën se more ajrë të pastër, letë jetë arsyeja që të mungoj yllësia vezulluese. Ndryqimi i djelit, lullëzimi i pemëve, zdo gjë që merë natë është erësirë, kurse të zgjohësh është realitet i jetës, të shikosh një dritë të bardhë është fillim i mirë. Pra ndaj, zgjohu për një ditë më të mirë. Okej,
Faleminderit shumë. Faleminderit edhe prej nga ju. Në projektet e ardhshme. Faleminderit shumë. Faleminderit zonja. Faleminderit. Kaq kishim sa i përket promovimit të këtij libri që ne sot në studio folëm për librin Guxo, i cili sjell kujtimet dhe sfidat e autorës Blerina Murtezi që sapo ka nxjerr këtë projekt nga shtypi. Patëm edhe përfaqësuesit e shtëpisë botuese Atunis Mendulekën dhe zonjen Fazile Bungu, kryetare e shoqatës Handifer në Ferizaj, e cila merret me personat me aftësi të kufizuara dhe zhvillon aktivitete të shumta në kuadër të kësaj shoqate.